Shpresojmë që të mos jetë trenim. Kjo jam unë, dhe me siguri po pyesni vete se si përfundova në këtë situatë. E keni parasysh kur universi ju jep 10, 20, 300 shenja që nuk duhet ta bëni një gjë, po juve ju shfiksuar në kokë dhe doni ta bëni? Pikërisht kështu filloi edhe dita ime të dielën që shkoj. Mu fiksua që doja të shkoja patjetër në Firenze me një shoqen time dhe pavarësisht se isha gjithë natën pa gjumë, kisha një dhimbje të tmerrshme të këmbët dhe mezi shikoja se ku ecja. Prap u ngrita herët, u bëra gati, u vesha dhe dola të shikoja këtë. Pra edhe një herë që unë po të vlog, shikojni kohën. Mirëmëngjesi. Kjo është tentativa ime e parë për të bërë një vlog. Kjo gjë më shkoj shumë keq, po më shohin njerëzit. Kam premtuar vetes që do i bëj gjërat që më pëlqejnë, edhe nëse më shohin njerëzit, edhe nëse ndihem siklet, kështu që po mundon ta luftoj pak të frikën. Also, mos bëni komente për finjat e mia njerëz, nuk kisha nerva të lyja flokët sot. Si ta kuptoni që një person po bën vlog për herë të parë? Në fakt nuk është hera e parë, por është hera e parë që unë e marr seriozisht këtë lloj formati. Mund ta shikoni shumë thjesht sepse unë pas çdo gjëje që bëj që duket super spontane, shikoj nga kamera për të siguruar që nuk kam harruar të filloj të regjistroj. Këtu jam duke i kujtuar vetes time se ku do përfundoj nëse nuk e marr seriozisht jetën time. Sot do e marrë vete sepse do shkojmë në Firenze. Nëse nuk bie shi, edhe nëse nuk na shtyp ndaj makinë. Pse mendoj gjithmonë kaq jam shumë optimiste, siç e shikoni. Shpresojmë që të mos jetë trenim. Këto nuk janë the backrooms, këto janë stacionet e trenit në Itali. Dhe këtu më duket sikur kam ecur për një maraton, por thjesht bëra 800 metra në këmbë. Dhe përballe me këtë. Okej, ndryshim plani. Me sa duket trenat janë në vonesë. Sinqerisht kam qenë brëm që unë nuk flej gjumë nga ankthi. Dhe sa herë që ndodh diçka e tillë, unë pyes veten, a është ankth apo është parandjenjë? Ose është shenjë që nuk duhet ta bëj diçka, kështu që përderisa çdo gjë po shkon ters. Dhe ajo që më bëri përshtypje është që më duket se ka një ngatres me binarët. Dhe nëse e keni parë videon time që hodha te kanali tjetër, unë nuk duhet bëhem paranoja, po më duket sikur janë gjitha shenja që unë sot nuk duhet shkoj në Firenze me tren. Dhe më mirë le ta dëgjoj instiktin këtë radhë dhe mos të rrezikoj. Mund të jetë thjesht paranoja ime, shpresoj që të jetë thjesht paranoja ime dhe mos jetë një rrezik i vërtet, po nëse më njihni e dini se sa shpesh më ka ndodhur që të parandjej gjëra të këqija, kështu që nëse gjitha shenjat që po më dalin janë që unë nuk duhet të shkoj sot në Firenze me tren dhe nuk duhet ta marr atë trenin, atëherë nuk do ta marr trenin. Sigurisht që pyeta të gjithë njerëzit e pranishëm nëse dikujt i duhet një bilet për në Firenze, por më thanë jo, kështu që u detyrova ta hidhja në kosh. Edhe në ëndër më kanë dalë ato 4 euro që shpenzova dhe nuk i shijova dot. Ore që unë të shkoj në Firenze dhe të bëj një vlog
këtë se luan topi, do ta bëj patjetër, por nuk është sot dita. Vendosa të kthehem në shtëpi dhe bashkë me këtë shoqen time vendosën thjesht të takohemi mbas dite dhe të bëjmë një shëtitje këtej. Sigurisht që do i marr me vete dhe atje, por ndërkohë le të bëjmë diçka për të ngrënë. Kjo është një recetë që unë e kam parë në TikTok, kështu që nuk e di nëse është tradicionale, nuk e kam idenë se çfarë është thjesht një recetë shumë e thjeshtë për të bërë dhe mund ta përgatisni në pak minuta. Gjëja e parë që duhet bëni është të vini ujin e makaronave që të ziejnë. Mundoni që mos marrë flak shtëpia, mundësisht. Ndërkohë që po prisni të ziej uji makaronave, filloni të reflektoni mbi gjithë gabimet që keni bërë në jetën tuaj. Ndërkohë që uji po zien, merrni një kungull edhe mos ja hidhni kokës njeriu, por priteni në feta të holla, mbasi ta keni larë. Përsa ka gjysmë kungulli, jo të gjithë kungullin, se s'do bëni për çiklagje. Dhe kisha gabim, duhej një kungull i plot. Dhe nëse po pyetni veten, jo, kjo veza nuk është për mua, është për mbesën time. Sepse unë jam shumë e madhe për të marrë vezë këtë vit. Merrni krip, hidheni tek tenxheria. Përsi. Ndoshta do të kisha pritur më shumë. Nice. I lutemi Zotit që motra ime mos ta shohë këtë videon. Hedhim një hudhër dhe kunguj që prem më parë. Dy lugë Philadelphia, mundoni t'jeni pak më delikat nga qisha unë në këtë video. Dhe djathë të grirë. Mundoni ta mbani mendjen dhe te kungujt dhe mos t'i diqni siç bëra unë këtu. E mbani mend atë hudrën që hodhem në fillim? Hiqeni gati dhe mos bëni gafta hani se do qelni dynjan. Rikthehemi te salsa jonë. Praktikisht këtu kemi 2 lugë Philadelphia dhe një lugë gjysmë 2 djathë të grirë. Tani do i hedhim edhe pak. Se është kaq e ulët kjo më. Tani do t'i hedhim edhe pak ujë nga uji makaronave që po zihen sepse duhet të bëhet kremoze. Kulloj makaronat dhe i hedhim tek tigani ku kemi kungujt. Dhe pasi të kemi fikur zjarin, i hedhim dhe salcën me djathë që bëm përpara. Okej, do jem e sinqert, nëse nuk janë të mira, do ju a them. Dhe nuk pata nevojë fare t'ju a them sepse dallohet qartë nga fytyra ime. Fytyra ime në këtë rast ju dha një përgjigje më se eksakte. Dhe ndërkohë vazhdoj t'i ha nga inati pse s'më dolën të mira. E di që jam në atë pikë të jetësime që kam mësuar ta fal veten. Edhe kur diçka nuk del perfekte, si për shembull në këtë rast, makaronat i kam lënë pak pazier, nuk ka problem. Herës tjetër do dali të mirë. Aman mërë sa aktore e mirë që jam, nuk e dalluat fare që brenda unë po plasja nga inati që nuk shkoj ashtu siç duhet. Dhe në fakt pasditja erdhi shumë shpejt, as nuk pushova fare sepse shoqja ime më shkruajti dhe më tha po vi, kështu që bëu gati dhe më prit atje tek lokali ku ham zakonisht akullore dhe mbasi qam hallet të dyja, vendosëm të bëjmë një shëtitje në park. Për këtë parku në fakt ju kam folur te kanali tjetër. Ky është ai parku ku famshëm ku unë bëra atë foton dhe mbrapa meje dukej ajo fytyra e frikshme. Sigurisht që linkun e keni tek përshkrimi i videos, mos e humbisni.
E megjithatë më duhet ta pranoj që pavarësisht asaj eksperiencës së frikshme, në fakt energjia e këtij parku është shumë pozitiv. Vinë njerëz nga ana e anës, vërtet edhe nga qytetet e tjera, vinë të luajnë te ky parku, të qëndrojnë te ky parku sepse është vërtet shumë i bukur, sidomos gjatë verës, është plot dhe siç mund ta shikoni dallohet edhe nga videot. Ci si può pescare in questo lago? No, No? è un lago artificiale. È un lago artificiale. Non so. Ai momenti kur merr vesh. The tea is so hot. Jo vërtet, do të thënë, këto momentet me shoqërinë janë ato momentet më të bukura dhe nga fytyra ime mund ta kuptoni që sapo mu dha një lajm që s'm kishte shkuar kurrë në mend. Por i ka dhe jeta këto gjëra, s'kemi ç'a të bëjmë. Shpresoj që e pëlqyet vlogun tim dhe unë ju pres këtu një herë tjetër kur t'ju vi njoftimi që kam nxjerr video, thjesht hajdeni këtu dhe do jetë ndonjë budallik i ngjashëm me këto që bëra sot. Unë ju përshëndes dhe ne do ritakohemi herës tjetër. Ciao.